Nuk kanë kaluar as 2 vite nga rehabilitimi i rrugës Xhemil Bej Vlora, por sot gjendja është e degraduar sidomos në brendësitë të lagjes Hajro Çakëri. Një investim atë kohë në periudhë fushate, i kryer në mars 2021, por mungesa e kanalizimeve, si dhe cilësia e dobët e punimeve, e kanë kthyer këtë rrugë në një maks për banorët. Ku këto rrugë janë për i bretë? Ja dhe rruga që është bërë këto të neve kanë 100 tubo, po shë ke marrë nuja ta lartë, e bërë adhe o firma, firmat janë. Bëhet me cisin e duhur si duket, po dhe ndërhyrjet e shpeshtan, penalizohen të gjithë banorët. Edhe me keqja se zvarritën të gjitha problemet e asfaltimit, do më thanë të përfundimit rrugës e shusë si shka qenë. Nuk ka urbanizim. Pa banzim, s'ka asnjë gjë hiç. Pa plasë ujë, ne jam mbushur shtëpit, ne jam mbushur me ujë, plasni ujë na brenda aty. Komuniteti banorëve tregon se dhe shumë firma po ndryhyn duke shtruar tubacione, cila po e përkejtëson edhe më tepër gjendjen. Pasi bëhet asfaltimi, këto firma ndryhyn duke i dëmtuar rrugët dhe prap riasfaltohen. Por një nga rrugët e dëmtuara është dhe rruga Xhemil Bej Vlora, tashmë siç e shikoni pas shpinës time, është një rrugë e dëmtuar dhe po vazhdojnë punimet në ndërhyrjen e rjetit të kanalizimeve dhe ujësjellësit. Kjo rrugë ishte asfaltuar vetëm 2 vite më parë, ndërsa tani është dëmtuar sërish. Por edhe në disa lagje të tjera të Vlorës, pothuajse rrugët e brendshme vuajn mungesën e infrastrukturës, ndriçimit rrugore të tjerë. Teksa të interesuar, pranë pushtetit vendor, mësojmë se ende për to nuk ka asnjë plan, as fond të përcaktuar në buxhetin e 2023-shit.